shumë qënush në një vend. Energia e mirë në kulminacion, por sot do të sjellim diçka që do t'i bëj edhe më të bukur këta qenë të racave të ndryshme. Ky ke Nuqo, a? Nuqo. Nuqo. Hotel po se po, mirë bojtje po e shoqë, vësa jënë pastru, jënë këfjell. Aktivitete, që shkon që shikini ditë realisht bashkë me gjithë këta qenë këtë? Këta qenë jënë të ditën të lirë, që zakonisht rrinë në bërë, po kur vjenë shi, normal, nuk rrinë as tanë shi. Sot pak e ndonë, po s'ka lidhje. S'ka lidhje. E Nuqën, që ta shkena në pas rrugë dhe mi abu një frizur. Edhe një frizur gra mi abu, po po vrejë. Qëfar rrasë është Nuqën? Kjo është pudol toj. Ok, sa mundet me marrë ku një frizur? Varët kejtë i mirë mbajtës, nëse i ka kime të lidhë, në do më thonë merë po mashëm, se të një zgjith. Nëse është i mirë mbajtën, në kam shumë atjetë. A ta dozoj? Tjerja, po, gjithë qysh. Hajde, po shkojmë, po shkojmë, qysh. Shkojmë, po shkojmë. Sa bukur kena në botash. Dhe që janë në të nëllën dhe bastimi, po për një lënë në pëndë. Për shakë të njëtë në nga shkejtë, dhe të majtë të njëtë, dhe një tjyre të nëmaqë, po të rejtë. Vesh puna e vesh, po që e gjam bujdoj. Për herë të parë, shumë dhe më thonë për e lënë qenë, se nëse si kjësh në shtinë a vremë në zërë, se i ka përqin më shtinë ty, më në marë të raunë, nëse i të një të qasja e parë dhe më thonë shumë e nëzë. Ok, kjo i qasja, që shumë e nëzë? Kjo i ka përqin, dhe më thonë si i vëzë, gjojtë gradua e shtë, si të të Pas vite e vite eksperiencë, Dardani na tregon në saktësi një veprim që do të ndodhë. E përësirës më zakonisht në tavolinë, ku shtremë, mënët më shkunë, më në nastërpi. Se këtë zakonisht shkunën, po. Êshtë procedura e ty, në. Perfekt. Tash është këtëra me tërë edhe? Po, vështë, pjesën e malë dhe të ujtja heken. Dhe kjo është përqame, kështë e kjerë, zakonisht e tjeshtë në kjerën kjerë, së në në sotë. Po përqame është talë. Se e fritë ujën shumë. Po edhe më dalë që nga procedurën e themit, se për themit të utën shumë. Dhe se zhurë më thujë. Sa herë duke me aboni frizurë, të asho që një bjurën si prej të gjithë? Po që a jetojnë rana, zakonisht tojnë mësë mi lo shpesh, ku që a jetojnë rana s'ka problem, edhe nëse i lo në shpejt, shpesh. Dhe në cijë është qëtu për që si jetën pudrat në rëfumi, ju lidhën, që të në rëfumi i pënga një botë, sigur, këta një katecë, ka dhimë në mërë. Edhe të sytë, të sytë? Të sytë do të mja qejtë, zakonisht i edhe këto në rëfumi i bëjnë zarë ja jekim, kur të rinojnë, mësë më përdyk, për në qeni maj pasër shumë. Këtu dushat që dhivën, zakonisht, kur t'lagët qeni nuk bënë më tërë vetë. Nuk bënë ajë më tërë vetë? Po, duhet më tërë, me thamë për mësë më vëllivë kimet, për ndryshë i lidhën. Se kejtë në nojnë që është të ekrani, për nuk është të ekrani. Vecë bënë më tërë vetë. Okej, që të qëmë, po të ajë t'leqka? Po, është thashë procedurë është për terje, është femi është në presjen, dhe më thonë panzemi. Panzemi? Po, vëjtë që i largë në ujë në presjen. Sa terje? Po, në varët kejtë sa i po, në të rrëtë në zëpë në ta. Në të femi është. Tërë ky vend është një parajs për llojet e qenëve që akomodohen këtu. Qeni mundet këtu në orë për qëndrim ditorë, javora, qysh është puna? Po, jemi javora, mujore, qëndrim ditorë, zakonisht se kur punojnë jemi për puna, më smelon qenin vetë, e bimë këtu prej 9 dherim 5, gjumë në qenë tjerë, është sinqerë. Më smelon qenin vetë. E ma shumë se një mësë, ma shumë se një dita ka, që e bimë ma shumë? Po, ka, dherën 3 mujë, këtë sezonë, më të thujë njashtë. Se zakonisht në për hotelet njerëzve si pranë me. E qaj është rësijet. Këtu për posë në qatë qmim, po dhejme, po provet edhe qka tjetër shkes? Në qatë qmim, po normal, mirë bojtë, a në pasër tijë, a në prerja sa i vendë.
kur e mërë e bujmë një pastrim, mërë qanë në pasta. Ushqizim? Po, ushqizim. Zakonisht kur borë në të veterinar, që është që ka tjetër është mjekësi jo në kuzina, të kom të një. Një shmim interesant për ta mirëmbajtur qenin, por ka raca që nuk duhet prekur kaq detajisht. Nëse të të dhevër e gjys? Raca e vogël, po. Pa një racat e mesme, racat e moja, në shkën të rritëm. Po. Në qënë e shari të është në qashtë lejtë. Vaj nuk shetë, dhe që... Ja. Në jënë të dhe raca që nuk bën mikromirat, për shamë, ma vajnojësin, haskin, po... Nuk preferohet vere, se zakonisht ajo mbrojtë, një botë një bashkërese, edhe vjenë ma pak në vetë. Po e të nëmë logika njëre, të është problem është nga si, vëzhën të këndër tënë. Edhe për shamu në doroca qao qao, po më rani anët nuk bërë një sjetë në masinë, do të vëshë me gërshon një. Pas një kohë relativisht gjatë, Nuqo i bashkohet shokëve dhe shoqeve të ti.